Të nderuar pjesëmarrës, juftojmë që ta mbajmë një minut nderim për veteranin e luftës së Shoqërisë Shkrimtare të Kosovës, një minut nderim. Lavdi e veprës dhe jetës së tij. Më pas ftojmë drejtorin e shkollës së mesme fillore në Drenovs, zotrin Daud Marinën, ta merë fjallën në rasin e emërën të fshatit dhe të shkollës. E nderuara familja e Ibrahim Isuf Krasnicit, të nderuara familje të dëshmorëve të kombit shqiptar, invalid dhe veteran të ushtrisë qirimtare të Kosovës, të nderuar bashkë luftetarë të pranimit, të nderuar të pranishëm. Sot, me piklim të thellë edhe me piklim të madhë, morëm lajmin e hidhur të ndarjes nga jeta të Ibrahim Isuf Krasnicit, ish komandant kompanije në brigadën 122 i merë Krasnici. Ibrahim Isuf Krasnici lindi me 04-03-1954 në fshatin Drenoc të komunës së Marisheves. Shkollën fillore e kreu në vendindje në Drenoc, në vendindjen e tij të dashur, në shkollën fillore Bajramcuri. Ndërsa shkollën e mesme e kreu në Kijev, gjimnazin Luiz Gurakuqi. Ibrahimi u rrit dhe u edukua në një familje të madhe, bujare, adhëtare e mikprise. Aty morën njohurit e para të trimëris, të mikpritjes e të bujaris, si që e kishtë tradit kjo familje e madhe, bujare. Babaj Ibrahimit, Isuf Krasnici, ishte mësuesi i par i shkollës Shqipe në fshatin Drenoc. A dedashuria, bujaria, trimëria e kësaj familje ndikuan shumë edhe te Ibrahimi. Dhe me të fillua lufta e ushtrisë së lavdishme të Kosovës, e ushtrisë shqiptare të Kosovës, me krenari, vullnet, dëshirë të madhe, rroku armët dhe ju bashkua radhëve të ushtrisë shqiptare të Kosovës deri në përfundim të luftës së lavdishme. Juve, familjar të nderuar, në emër timin dhe në emër të banorëve të fshatit Drenoc, ju shprehim kushtime, qëndroni të fortë, të krenar, lavdi jetës e veprimtarisë ushtarake të komandant Ibrahim Krasnicit. Lam të mirë, komandant. Në emër të tri shoqatave të dalën nga lufta e ushtrisë shqiptare të Kosovës, ftojmë kryetarin e shoqatës Degës Malishev, zotrim e tush, kryezion për një fjallë rasti. Të ndëruara familja Ibrahim Krasnicit, të ndëruar bashkëluftar, bashkëshatar, miq, dashamir, ju të pranishëm. Jemi mbledhur sot këtu për t'i dhënë lëndëmirën e fundit një veteranit të ushtrisë shkrimtare të Kosovës, një komandantit të kompanisë, një oficerit të trupa mbrojtëse të Kosovës, Ibrahim Isuf Krasnici. Ibrahimi ishte një burr i fjalës, një burr i besës, një trim i pajepur për lirinë e Kosovës. Në të krijës lufta në Drenisë, edhe Vapusha morë në organizimin e vetë për të organizuar se arkua për ljeri javdekje. Ibrahimi ishte një ndër ushtarët e parë të njësiqës lumi të kyqen fillimisht në të miqin Blacë e pastaj në Balinsë, Lozicë e Mleçanë. Morë pjesë në shumë beteja, ku ishte shumë i sukseshëm,
shumë i ambël, shumë i dashër, shumë i afërt me ushtarët. Në tetorin e vitit 98, për kontributin e vënë në luftën shkrimtare, Brahimi emërohet komandant kompanie në kompaninë e 2 batalionit 3 brigata 122 deri në përfundim të luftës shërbeu me devotshmëri. Pas lufte, Brahimi u radhët në trupat mbrojtëse të Kosovës në batalionin e logjistikës të zonës së parë mbrojtëse, ku edhe ato dha një kontribut dhe vjeçar shumë i dashur me shok, me miq, me farefis. Do ta kujtojmë për herë si një burr i fjalës, një burr i besës, një burr që vë gjurmë dhe la gjurmë në historinë më drejtë të Kosovës. Ju familjarët e Brahimit, e di se keni vështirë, keni dhimbje, po kjo është një dhimbje krenare që e pat një prind, një vllasi që është Brahimi, po dhe na një bashkëftar si që është Brahimi. Me lejoni që në fund, në emën të organizatës veteranëve të luftës, së lisë centrore, Dega Malishev, Dega Skeneraj Dërnaz të shprejnë ngushtimet më të sinqerta për humbjen e familjarit që ujë. Lavdi vepës e Brahimit, lavdi dëshmorët e komit. Organizata veteranëve të luftës për kundërbutin në vënd të veteranit ndanë flamurin e UÇK-s. Ftoj ushtrusin e detyres, fatën klinau kësitje e familjarit. Ngushtrime për gjithë ju bashkëluftetar, gjithë ju bashkëfshatar, gjithë ju familjar, Brahimi, luftën për Adheun dhe kombin e ka bërë me këtë flamur, dhe ju si familje të mboni më nderë. Në emër të familjes Krasniqi, fjallën e jopë me zëtri femi Krasniqi. Pas këtyre dy fjalimeve të mbajtura deri më tani, mund nuk mbetet asgjë tjetër vetëm në emër të familjes. Ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen dhe dash Zoti që t'ja kthejmë për të mira. Faleminderit shumë. Ne vazhdojmë me ceremoninë fetare. Ne me tetra. Ne mali kohë, do më shkojmë. Hajde. Jo, çanë na.
Fështë e pjesë që të vishë pak lëra një familje s'ka një kështë e qesin, pasaj të një nga vazhdojnë. Fështë e pjesë ka një kështë taj që të një me qimë, ka përse vojnë të një vazhdojnë të dje. الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله أشهد أن محمدا عبده ورسوله
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة. Këndërua mi asmanëse dhe njëherë falemderit në amrin tim dhe në amrin familës dhe ju njëftojmë që Afania është pytjet nesër edhe mas nesërin nga ora 8 deri në ora 2 mas ditës në fshatin Rumon të Pejës. Davdi! Davdi! Met, met, çe, dhe lipsi